Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Ju ftoj të ndjekim motin për ditën e sotme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas MeteoAlp, Europa perëndimore dhe pellgu mesatar vijnë me shira mesatare, po ashtu me rrebeshë shiu dhe suhi të pakta ere dominojnë Alpet, Europës dhe Italinë, ndërsa kthjellime dhe vranësira kalimtare dominojnë Europën qendrore dhe Europën lindore. Tani po njohim situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas MeteoAlp, territori dominohet nga vranësira dhe kthjellime të herpasershme deri në orët e vona të natës, ndërsa në mesnatë një sistem vranësira shfuqizon të gjithë territorin shqiptar, duke sjellë kështu shira të dobët dhe mesatar. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës me 2 deri në 3 gradë Celsius, duke shënuar maksimumin në mesditë me 24 gradë Celsius. Era vijon të fryjë mesatare në tokë, por e fortë në det, me një shpejtësi 50 km në orë në drejtimin kryesisht jugor, dhe kjo do të bëjë që në brigjet hetare të gjenerojë dallgëzimi 3 deri në 4 barë. Moti për ditën e nesër me sipas MeteoAlp vjen me një motë vranët dhe me shira intensiv pothuajse në të gjithë territorin shqiptar, ndërsa në mesditë reshqit përkryqësohen kryesisht në zonat jugore, por më të lehtë do të jenë në zonat veriore dhe qendrore të vendit. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës, ndërsa në mesditë një zbritje graduale me 2 deri në 3 gradë Celsius si pasojë e vranësirave. Era vjen të fryjë mesatare me një shpejtësi 50 km në orë në drejtimin kryesisht jugor, dhe kjo do të bëjë që në brigjet hetare të gjenerojë dallgëzimi 4 ballë. Ky ishte moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.